Besoj keni qenë vigjilenti, kujdesshëm si gjithmonë për të lexuar atë çfarë ndodhi sot në Tiranë. Çfarë ju tha vlera e samitit të mbajtur sot këtu? Personalisht mendoj që çdo takim i kësaj natyre është një vlerë e shtuar mendoj për Shqipërinë. Ndoshta përfaqësimi nga disa shtete nëpër dëshiruar, por sigurisht edhe deklarata parlamentare është shumë për dëshiruar. Mungesa, themi, edhe përmendjes së fjalës shtet dhe në lidhje me Kosovën, pra vetë deklarata e fitores nga ana e presidentit Vučić, të lë një shije pak të hidhet. Por unë personalisht jam i mendimit që çdo mundësi për një bashkëpunim, për bashkëbisedim midis partive të dyshuara jon, është një hap përpara. Në këtë kontekst, ky takim për mua ishte pozitiv. Ishte pozitiv edhe për vlerat e Shqipërisë, nëse dëshiron që të tregoj edhe temi i lloj seriositeti në lidhje me integrimin e ardhshëm të mundshëm në Bashkimin Evropian. Pra, po mundohem që të jem optimist, mund të kem kritikat e mia në përgjithësi, por në këtë kontekst dua që të qëndroj optimist. Profesor, cila ishte kritika juaj? Për shembull, ju më ndaluat tek komponenti i përfaqësimit. Pse është i kritikuar shumë sipas jush? Mua më duk më shumë thash një lloj takim fasade, pra nuk shikoja një element politik bërës, ishte më shumë një takim simbolik me disë parëve të ndryshme në Balkan. Mungesa e Greqisë sigurisht përbënte një mungesë të rëndësishme, ashtu si edhe e Turqisë. Në fakt, Mitsotakis nuk ishte prezent, por presidenti Erdogan kishte një komunikim në një konferencë live me samitin e sotëm në Tiranë nga Turqia. Po, pikërisht. Po them që të gjitha këto janë sinjale në mënyrë të seriozitetit të këtij takimi. Siç thash, në përgjithësi unë jam pozitiv, sepse mendoj që ky rol i shtuar i Shqipërisë, duke e eliminuar temin nga personaliteti i zotit Rama, po thjesht pa të që përfaqëson për Shqipërinë, edhe në vijim të gjithçka që ka ndodhur në dy vitet e fundit, përfaqësimin në Këshillin e Sigurimit të Bëkomit Bashkuara, një përfaqësim dinjitos mendojun i delegacionet tonë atje, edhe për sa elemente të tjerë, mendoj që kjo është një hap më shumë për të ndoshta edhe për të pjekur pak të diplomacinë shqiptare që gjithmonë ka hecur me hapa të sigurta. Edhe mendoj që ky vit i fundit, dy vite fundit ka qenë vite pozitive në të drejtim. Atëherë, përveç ravizimit të mundshëm të diplomacisë shqiptare dhe politikëbërjes tonë të jashtme, më thoni, edhe në qoftë një samit fasad, epitet që ja vut ju, edhe në këto raste ka një leitmotiv, ka një qëllim dhe ka një objektiv. Për ju, cili mund të ketë qenë objektivi real i samitit? Unë mendoj që të prandaj tash në fillim që është më shumë një tip së fasade dhe qëllimi kryesor ka qenë të dyja para të përfitojnë. Së pari timi të qartë që Ukraina nuk është të përfiton të gjithë madhe në aspektin e ndimës ushtarake apo financiare në lidhje me Rusinë. Pra nevojat e Ukrainës në krahasim atë që Ballkani mund t'i ofrojë janë të pa llogaritshme. Por të dyja parë fitojnë diçka. Nga një anë Shqipëria, por edhe vendet tjera në Ballkan tregojnë që duan të jenë element sigurie, stabiliteti në rajon. Zoti Rama sigurisht që gjithë ditë përpara dhe një samiti me Bashkimin Evropian sinjalizon që Shqipëria është serioze ndërmjet detyrës së saj për të luajë një rol të rëndësishëm themi në komunitetin ndërkombëtar. Mund të thashë ditë tjetër se sa e mundshme është ai rol, por për momentin pa ky sinjali. Për zonë Zelenski ka qenë rëndësishme që ai të shpërthej pak, të dalë pak tit rrethimi themi të Rusisë, të pushtimit të Rusë në Ukrainë, edhe për treguar që vazhdon të ketë mbështetjen e përfaqësuesve ndërkombëtar. Mos harrojmë sepse pa shumë pak në fakt kontekstualizim të këtij takimi të zonë Zelenski. Zonë Zelenski vjen në Shqipëri më një herë pas një vizite në Arabinë Saudite dhe takimin me përfaqësuesin e lindjes mesme. Pra, nuk është se vjen nga Ukraina enka sportare në Shqipëri në lidhje me këtë takim, por është pjesë një turi të rëndësishëm të politik, diplomatik nga ana e tij dhe kjo është fitoria e tij për treguar që vazhdon të ketë mbështetjen e faktorëve ndërkombëtar dhe shtetëve ndryshme rreth përqindjes botës për themi për atë që Ukraina përfaqëson për dëshirën e saj për pavarësi dhe për suverenitet ndaj Rusisë. Nëse e ka marrë këtë sinjal ose jo, si nga linja mesme, ashtu sikur të ngjesa vendet e Ballkanit, përfshirë këtu Serbinë, është pyetje tjetër. Por si thash, për Ukrainën ka qenë pikërisht ky sinjalizim që jemi pjesë e bashkë komunitetit ndërkombëtar, jemi të lirë për të vazhduar për të ndërvepruar, pra Rusia nuk ne ka ndrydhur. Për Shqipërinë mendoj që simboli dhe sinjali ka qenë shumë rëndësishëm se tregon seriozitetin e diplomacisë shqiptare në këtë detyrim.